Personat e papun nuk do të kenë më nevojë të dorëzojnë vërtetim nga agjencioni për punësim me të cilin do të dëshmojnë statusin e punësimit. Këtë e bëri me dije Orhan Ramadani nga Fondi për Siguri Shëndetësore. Që personat e papun që për herë të parë paraqiten në Fondin e Sigurimit Shëndetësor për sigurimin e të drejtës dhe sigurimin shëndetësor, nuk është e nevojshme të ofrojnë vërtetim nga agjencioni për punësim. Lehtësimet në procedurë për regjistrim të personave të papun, të cilët kanë kontinuitet në sigurim, në të ardhmen nuk do të kenë nevojë të vinë në sportelet e Fondit për Sigurim Shëndetësor, e cila prej sot faktikisht prej 1-4 muaj është për të gjithë e kuptueshme. Ramadani shtoi se paraqitja në fond për shfrytëzim të drejtës për siguri shëndetësore mund të bëhet vetëm me një kërkesë aplikimi për sigurim të detyrueshëm shëndetësor. Si dokumentacion shtesë, Ramadani cekui edhe kopje të certifikatës së lindjes apo të kurorëzimit, si dhe të letër njoftimit, por edhe librez shëndetësore. Edhe nga agjencia për punësim bën me dije se lehtësimi i bër parashesh shkurtim të burokracisë administrative. Nema potreba od potvrdi, nema potvrda zimanje, potreba od zimanje na nikakvi dokumenti od agencije. Nuk ka nevoj për vërtetime, nuk ka nevoj për marje të dokumenteve nga agencia për punësim, sepse në Fondin për Sigurim Shëndetësor kemi bërë link me të cilin ata mund të shikojnë se a janë në marrëdhënie pune apo jo. Nga ana tjetër, për të gjithë ata që nuk kërkojnë aktivisht punë dhe nuk ka nevoj që të jenë evidencën e të papunve, nuk ka nevoj të regjistrojnë për të marrë një vërtetim të ktil, apo të marrin statusin e personit të siguruar në Fondin Shëndetësor. Vetëm duhet të jenë persona me të ardhurat të ulta dhe të jenë pa marrëdhënie të regjistruar pune. Masat e ndërmara për lehtësimi administrative nga Fondi për Sigurim Shëndetësor dhe Agjencia për Punësim praktikohen nga fillimi i muajit prill.